Unë jëmë personalist vetë, dje kom qenë kë shkolle, kom thonë për libret, edhe më tha që unë të ti marrë me lekme, nuk kam jenë prish libret. Në qa, nga cila unë zona telefononi, zotri? Si? Nga cila zona telefononi, se të cila shkollë ua dhe në këtë përgjigje? Ke cila shkollë për të thamonë, se nuk kam frikë njëri unë. Një më së shmunë frikë e thjesht për ta ditur. Unë jam nga Borizanë e Fushë-Krujës. Po. Kam qenë dje, jo ma larë, kam qenë dje për të mon libret, dhe libret i kanë kalu në për dishane, i kanë kalu në këta dishane të private, ke prasysh? Po. Dhe më shkolla nuk ke libra të reja. Po si, japin librat e vjetra që janë përdorur njëherë nga një klasë po, më parë? Po, po, ja, në më qëse nuk beso, be kam Ramonin, t'ja për emrin, edhe bere në qëse nuk beso, i kam libra të më.